Rama po e çon vendin drejt një lufte civile më të keqe se 97-ta. Shqipëria mund të shkojë drejt një lufte civile shumë herë më të keqe se ajo e 1997-s. Në një artikull për Prototema, Helen Brett shkruan se Shqipëria është në një konflikt të thellë dhe të rrezikshëm që mund të rezultojë në gjakderdhje ose në luftë civile. Sipas saj, kjo krizë politike mund të konsiderohet po aq e tmeshme sa ajo 1997-s, kur Shqipëria ra në një kaos total. Kjo krizë mund të sjellë pasoja shumë herë më të rënda se ajo 97-s, sepse kërcënon themelet e vetë shtetit dhe qeverisjes, rendit kushtetues dhe mund të destabilizojë të rajonin, shkruan ajo. Brett thekson se me shfuqizimin e gjykatës kushtetuese, Rama dhe qeveria e tij e kanë shkatëruar procesin kushtetues në Shqipëri, nëpërmjet një reforme gjyqësore të cilën ajo konsideron një eksperiment për të kontrolluar plotësisht sistemin gjyqësor. Për 6 vitet e fundit, përkundrejt nivelit të lartë të korrupsionit në qeveri, trafikimit ndërkombëtar të drogës që përfshin ministrin e brendshëm, policinë e shtetit, madje dhe zyrtarët e ushtrisë, qeveria e Ramës ka punuar për të shkatëruar procesin kushtetues në Shqipëri, duke e shfuqizuar gjykatën kushtetuese nëpërmjet të ashtu quajturës reform gjyqësore, një eksperiment i përdorur vetëm për të lejuar kontrollin e tij të plotë të sistemit gjyqësor, ka thënë ajo në artikullin e saj. Mëtej ajo flet dhe për dekretin e presidentit Ilir Meta, të cilin e konsideron si një lëvizje për të shmangur konfliktin civil dhe për të ofruar një shans për dialog midis palëve. Një përpjekje kjo që sipas gazetares ka hasur në kokëforcinë e kryeministrit Rama, i cili po sipas saj ishte i vendosur të përshkallëzonte krizën dhe të nxiste largimin e presidentit. Kjo është diktaturë pastër, shkruan gazetaria për Prototema. Ajo e konsideron këtë sjellje të Ramës si një gru shteti, pasi në çdo vend demokratik kryeministri duhet të kishte dhënë dorëheqjen pas skandaleve me përgjimet që publikoi prestigjioza gjermane Bild.